Në gjykatën e posaçme dështoi të zhvillojë seanca mes kryebashkiakut Erjon Veliaj dhe ish kryeministri Sali Berisha, pasi ky i fundit u padit për shpifje. Seanca e cila ishte planifikuar të mbahej para ditën e SHN-s u shty për shkak të mos prezencës së liderit demokrat Sali Berisha, ndërsa i vetmi që u paraqit ishte padit si Erjon Veliaj. E ndërsa Berisha e akuzoi pak ditë më parë Veliajin se përmes gardës revolucionare iraniane po pastron para, kryebashkiaku Veliaj kërkoi t'i provojë akuzat para togave të zeza. Këto historitë me iranian, Sali Berisha duhet t'i provojë në gjykatë. Dhe këto historitë me gardën revolucionare, me fotografi fiktive, me shpifje dhe me akuzat pa qëna, Sali Berisha do duhet që t'i provojë në gjykatë. Ka kaq kohë që mfton debat. Sot ishte momenti për të ardhur si burr, por Sali Berisha nuk është burr, ne këtë e dimë të gjithë. Është frikacaku më i madh i këtij vendi dhe ka vërtet moshat 80 vjeç, njerëzit më thon lëra se është i rrojitur. Unë nuk besoj që është i rrojitur. Sali Berisha është njerëz i lig. Dhe Sali Berisha ka mbjell urrëti dhe përçarje dhe shpifje dhe ka promovuar kulturën që ti hidh balt, mjafton që ta njollosësh dikë pa pikë përgjegjësie. Veliaj tha se gjykata ka urdhëruar që në seancën e ardhshme Berisha të shoqërohet forcërisht në rast të refuzimi. Të thua shpifje nga më monstruoze, t'ju futesh njerëzve ke vrimat Chelsea-t, poshtë fustanit, në krevat, të merresh me gjithë familjet e gjithë dynjas dhe mos kesh kurajon civile të vish në gjykat, kështu që policia, sipas vendimit të gjyqtarit, do duhet që të bëjë detyrën dhe ta sjellë forcërisht Sali Berishën që të përballet me akuza dhe shpifje që janë të padenja, jo për një plak 80 vjeçar, por janë të padenja për çdo që jeton dhe angazhohet publikisht dhe që e ka përdorur prezencën e vet publike si një qysqi, si një kokdash vetëm për të shkatruar normat dhe vlerat në këtë shoqëri. Edhe pse fushata është e ngarkuar, një orë për të përballur me Saliun e kisha rezervuar, unë erdha, ai s'erdhi. Seancën e radhës gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar do ta zhvillojë para ditën e 19 majit.